Për shëndetjen zënës të dashur, unë jam Agnes Arakipi, studente e diplomuar në Universitetin e Tetovës. Njësia mësimore që do flasim sot është boshti dhe format simetrike. Në fillim, le të bëjmë një rikujtim. Çka paraqet simetria? Simetria paraqet përputhje të plot në mes dy gjysmave në mënyrë të atil që të ketë përputhje të plot madhësie, trajte, përmasash në lidhje me një pikë, me një bosht ose me një rafsh. Pra, simetria do të thotë e njëjt. Boshti simetris. Boshti simetris e ndan formën në dy pjesë identike, që janë imazhe pasqyruese të njëra tjetrës. Me fjalë tjera, pjesët duken sikur në mes tyre, në përgjatësinë e boshtit të simetris, të jetë vendosur një pasqyr. Njëra pjesë është pasqyrim i tjetrës dhe anasjelltas. Për shembull, nëse e tërheqim boshtin në mes të fluturës, fitojmë dy anë të njëjta. Flutura e dhënë ka simetri boshtore. Ajo ka një bosht të simetrisë. Simetria përveç vlerës së bukurisë e ka edhe vlerën praktike. Para spesha anës së majtë të djathtë të trupi i zogut dhe aeroplanit, lejon që shpendët dhe aeroplanët të fluturojnë në ajër. Zogu nuk do mundej të fluturonte në qoftë se krahët e tij nuk do ishin krejtësisht simetrike. Konceptin e simetrisë e hasim edhe në natyrë, në përbim, shtas, madje edhe të njeriu. Në këtë rast kemi një gjethe, molla, merimanga dhe dy fëmijë sikur ju. Me tërheqjen e boshtit nga lart poshtë, mund ta vërejmë pare lehtë simetrinë boshtore. Do me thënë të dy anët e fotografive janë të njëta. Ndo njëherë edhe gjëra shumë të komplikuara kanë simetri, si për shembull kjo ndërtesë. Nëse e vërejmë mirë, të dy anët e saj janë identike apo simetrike. Kur boshti i simetrisë shkon nga lartë poshtë, atëherë kjo quhet simetri vertikale. Do shohim shembull nga simetria vertikale. Çfarë kemi këtu? Kemi gjyshin e vitit të ri, pemën e vitit të ri dhe drerin. Nëse tërheqim bosht nga lart bosht, e shohim që fotografit në ndahen në dy anë të njëta apo simetrike. Lloji tjetër i simetrisë është simetria horizontale. Boshti i simetrisë horizontale shkon prej anës së majtë drejt anës së djathtë. Të shohim shembuj të simetrisë horizontale. Kemi gërshërët, arku me shigjet dhe nuse lala. Me tërheqjen e boshtit nga ana e majtë drejt anës së djathtë, këto fotografi të ndahen në dy anë të pusiqme. Shpesh herë, simetria na shfaqet me nga dy ose më shumë boshtet të simetrisë. Për shembul, kemi topin, shkronjën H, një qilim të kuq. Në dy fotografit e para, e shojmë që na shfaqur edhe simetria vertikale edhe ajo horizontale. Por në fotografinë e tretë kemi edhe dy boshte të pjerta, që nuk kupton se qilimi mund të ndahet në më shumë pjesë të njëjta. Detyra me radhë thotë, cila nga këto monumente është simetrike? Të shohim fotografinë e parë. Nëse tërheqim një bosht nga lart posht, do të shohim që ana e majtë e objektit ka 1, 2, 3, 4 kate, kurse ana e djathtë ka 1, 2 kate. A është kjo fotografi simetrike? Jo. Fotografia e dytë, nëse tërheqim një bosht nga lartë poshtë dhe e analizojmë, a është e njëjtë në të dy anët? Si thoni? Përgjigja e saktë është jo. Kjo fotografi nuk është e njëjtë në të dy anët. Të shohim fotografinë e tretë. Nëse tërheqim një bosht nga lartë poshtë, andahet objekti në dy anë të njëjta? Po, madje edhe pasqyrimi i saj mbi ujë na paraqet një simetri të përkryer. Do me thënë, kjo fotografi ka një bosht të simetrisë. E kundërta e simetrisë është asimetria. Do me thënë, dy fotografit e para janë shembuj të asimetrisë. Detyra me radhë thotë, nëse format e këtyre figurave kanë bosht të simetrisë, atëherë, sakton nga sa boshte të atila kanë. E shohim figurën e parë. Sa boshte të simetrisë ka figura e parë?
Le të numërojmë së bashku. 1, 2. Do me thënë, kjo figurë paska 2 boshte të simetrisë. Po figura e dytë, me thënë gërshërët, sa boshte të simetrisë ka? Me thënë gërshërët ka 1 boshte të simetrisë. Në figurën numër 3 kemi drejtkëndshin. Sa boshte të simetrisë ka drejtkëndshi? Të shohim. 1, 2. Drejtkëndshi ka 2 boshte të simetrisë. Figura numër 4 është forma e zemrës. Sa boshte të simetrisë mendoni që ka? 1 boshte të simetrisë. Po figura numër 5. Sa boshte të simetrisë mendoni që ka? Ne thënë, ka 1 boshte të simetrisë. Zhapiku. Sa boshte të simetrisë ka zhapiku? Të shohim. Edhe zhapiku përshtu ka 1 boshte të simetrisë. Në figurën numër 7 kemi një peskëndësh të rregullt. Sa boshte të simetrisë mendoni që ka peskëndëshi i rregullt? Le të shohim. 1, 2, 3, 4, 5. Pra, peskëndëshi i rregullt ka 5 boshte të simetrisë. Figura numër 8 është një hamburger. Sa boshte të simetrisë mendoni që ka? 1 boshte të simetrisë poshtë. Figura numër 9, kemi një shtëpi. Sa boshte të simetrisë mendoni që ka, jo? 1 boshte të simetrisë. Kalojmë tek detyra tjetër me radhë. Shiko flamujt e dhënë. Atëherë, cilat prej tyre kanë 1 boshte të simetrisë? Të shohim. Kanadaja, Maldivet, Argentina, Vietnami. Këto flamuj kanë nga 1 boshte të simetrisë. Pyetja tjetër thotë, cilat prej tyre kanë 2 boshte të simetrisë? Le ta shohim. Jamaika, Mbretëria e Bashkuar, Zvicra, Maqedonia e Veriut. Këto flamuj kanë edhe simetrinë vertikale edhe atë horizontale. Dhe pyetja me radhë thotë, cilat flamuj nuk kanë boshte simetrie? Portugalia. Do me thënë, flamujt e tjerë kishin nga 1 ose më shumë boshte të simetrisë. Por, tek flamuri Portugalisë, sa do boshte që të tërhiqni, ajo nuk të ndahet në dy anë të njëjta. Kalojmë të detyra tjetër me radhë. Sa boshte të simetrisë kanë këto forma 2D? E shohim, forma e parë është katrori. Të shohim sa boshte të simetrisë ka katrori. Le të numërojmë së bashku. 1, 2, 3, 4. Katrori ka 4 boshte të simetrisë. Po figura me radhë, e cila është trekëndshi para brinjës. Sa boshte të simetrisë mendoni që ka? Të shohim. 1, 2, 3. Trekëndshi para brinjës ka 3 boshte të simetrisë. Figura me radhë është paralelogrami. Të shohim sa boshte të simetrisë ka paralelogrami. Jo. Jo. Pra, paralelogrami është formë dy-dimensionale asimetrike, sepse nuk ka asnjë boshte simetrisë. Figura me radhë është trekëndshi para krahës. Sa boshte të simetrisë mendoni që ka? Të shohim. 1. Trekëndshi para krahës ka 1 boshte të simetrisë. Me radhë kemi rrethin. Sa boshte të simetrisë mendoni që ka rrethi? Të shohim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pa kufi shumë. Pra rrethi ka pa kufi boshte të simetrisë. Ju mund të tërhiqni sa do boshte të dëshironi dhe ai përsëri të ndahet në mënyrë të njëjtë. Kalojmë të detyra tjetër. A janë figurat e dhëna simetrike? Të shohim katrorin e parë. Kemi dy figura me ngjyrë të gjelbërt. Largësia e tyre nga boshti është e njëjtë, por largësia e syve dhe buzëqeshja e figurës së parë dhe së dytë nga boshti nuk është e njëjtë. Atëherë, a janë këto figura simetrike? Sigurisht që jo. Ti shohim figurat me ngjyrë të katërt. A janë këto figura simetrike? Nëse e shohim mirë, figura e parë është më lartë ku se figura
e dytë qëndron më poshtë, me thënë nuk janë në lartësinë e njëjtë. Atëherë, edhe këto figura nuk janë simetrike. Po figurat ngjyros, a janë simetrike? Të shohim, largësia e tyre nga boshti është e njëjtë. Edhe pushqeshja edhe sytë e tyre janë njëjtë të larguara nga boshti, që do me thënë, këto figura që janë kanë simetrike. Po figurat me ngjyrë të vërtë, a janë simetrike? Figura e parë është shumë larg nga boshti, që do të thotë se këto figura nuk janë simetrike. Detyra tjetër thotë, a mund të vëreni sa boshte të simetrisë kemi në këtë fotografi? Por, bëni kujdes. Të bëj një sqarim. Kur ishim tek forma 2D, për rrethin thamë se përmban pa kufi boshte të simetrisë. Por, kjo fotografi, edhe pse paraqet një rreth, ajo është më ndryshe. Ky rreth përbëhet nga një numër i caktuar i pikave, pozita e të cilave pika duhet të jetë e njëjtë në të gjithë anët, që të mund të ndajmë rrethin në mënyrë të njëjtë. Le të shohim sa boshte të simetrisë përmban ky rreth. 1 2 3 Po tani si mendoni? A thua pall kemi më shumë boshte të simetrisë? Le të shohim. Ja boshti 4-t, boshti 5-t dhe boshti 6-t. Do me thënë, ky rreth ka 6 boshte të simetrisë. Dhe dalë nga dalë ne imë afruan fundit. Uroj që të kisha qenë e qarë deri këtu, ju falim deri shumë për vëmendjen tuaj fëmi. Miru pafshim!